Hetimet për tjetërsimin e pronave të ushtrisë kanë vijuar këtë të hënë me paraqitjen në SPAK të ish-ministres së mbrojtjes Solta Gjaxhka, e cila mbërriti në godinën e prokurorisë së posaçme rreth orës 13. Për mediat, Gjaxhka u shpreh se nuk ka kryer asnjëherë shkelje ligji dhe gjithmonë ka qenë në funksion të detyrës së saj. Sigurisht që jo, asnjëherë asnjë shkelje ligjit, gjithmonë në funksion të detyrës. Pas 2 orësh në SPAK, ministria Gjaxhka u largua duke mos preferuar të flasë për mediat. Padia bën fjalë për periudhën kur Gjaxhka ka qenë ministre e mbrojtjes, ndërsa 2 ditë më parë, gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar pranoi kërkesën e prokurorisë së posaçme për vënien në sekuestro preventive të bazës ndihmëse Limion Sarand, një bazë forcave detare pronë ushtrisë shqiptare, e cila në korrik të vitit 2020 me vendim të qeverisë i është dhënë me qira si pjesë e një territori shumë më të madh, prej mbi 265.000 metra katror, Bashkimit të Shoqërive Concord Investment SHPK dhe Kastrati Grup SHA, përfaqësuar nga Shoqëria Marina Bay Saranda SHPK si qiramarrës. Shoqëria, sipas publikimeve në faqen e Concord Investment, parashikon ndërtimin e një kompleksi hotelesh, rezidencash dhe një port jahtesh që të ofrojë mundësinë për ankorim për 400 anije. Sipas vendimit të gjykatës, vlerësohet i drejtë parashtrimi i prokurorit se duhet të ndërpritet kryerja e investimit në fushën e turizmit apo edhe ndërtime të tjera nga investitori mbi pronën 696, baza ndihmëse Limion, për arsye se disponimi lirisht i kësaj prone nga subjektet private cënon nga dishmërinë dhe operacionalitetin e forcës detare, operacionalitet i cili duhet të vazhdojë të kryhet nga organi kompetent që është Komanda e Forcës Detare pa ndërhyrje të subjekteve private. Thirrja në SPAK e zonjës Gjaxhka vjen 4 ditë pas ballafaqimit në prokurorinë e posaçme të Artur Meçollarit, ish zëvendës komandanti të forcës detare që ka bërë kallëzimin për abuzimet me pronat e ushtrisë dhe i shefi të shtabit të përgjithshëm, tashmë deputet i Partisë Socialiste Bardhyl Kolçaku. Okej, Bajrami, fillojmë bashkë në mënyrë konkrete, çfarë pothuajton SPAK, cila është vepra e kryer i cila pretendohet? Janë dy kallëzime në fakt që SPAK i kanë nduar dhe po kryen verifikime, po merr persona në pyetje sa i përket gjithmonë hetimit të tyre. Janë dy kallëzime të bëra në mars dhe në prill vitit 2021 nga Artur Meçollari, ish general, ish drejtues i forcës detare, i cili ish drejtuar SPAK-ut me dy kallëzime të veçanta për dy pretendime sipas tij për tjetërsime të palishme të dy gjireve detare pronat ushtrisë në jurisdiksionin e ushtrisë. Bëhet fjalë për në Shëngjin, për një bazë ushtarake detare në Shëngjin dhe një tjetër në jug të vendit në Sarand, baza e Limionit në Sarand. Për Sarandën, personat kallëzuar prej tij janë ish-ministrja e mbrojtjes Solta Gjaxhka, është ish-shefi shtabit i forcave të armatosura Bardhyl Kolçaku, aktualisht deputeti i Partisë Socialiste, po ashtu edhe Besnik Dervishi, komisioneri, dhe e përcaktohet në ato kallëzim gjithë persona tjerë, thot ai, zyrtar që mund të jenë të përfshirë. Kryesisht i ka kallëzuar për shpërdorim detyre, pasi pretendon ato kallëzim që është bërë tjetërsim në Sarand, është dhënë me qira sipas tij gjithë sipërfaqja e kësaj baze detare, një konsorcium i kompanish, është dhënë me qira, por sipas tij është dhënë vetëm me vendim të këshillit ministrave, duke u anashkaluar një miratim që kërkohet nga Presidenti i Republikës. Ndërkohë që sa i përket bazës detare ushtarake në Shëngjin, bëhet fjalë për një godinë të ndërtuar brenda rrethimit, pra brenda zonës ushtarake, një ndërtim godinë private. Aktu ishte flasim, në dinin tuaj. Më fal për theksuar. Për Shëngjinin, mes personave të kallëzuar, disa ish ushtarakëve të lartë, është edhe Presidenti i Republikës aktuali, për kohën pasi në periudhën për cilën është kallëzuar, mbante detyrën e numrit 1 të forcave të armatosura. Është në sekuestro baza ndihmëse Limion Sarand, një bazë po, është sekuestruar, në fakt ditët e fundit me kërkesë të prokurorisë posaçme, gjykata ka miratuar sekuestrimin sekuestro preventive, pra një ngrirje të kësaj sipërfaqe. Nuk mund të përdoret pra derisa të merret. Nuk mund të tjetërsohet, nuk mund të përdoret. Në vendin qeverisë në korrik 2020 kjo pronë ushtrisë është dhënë me qira si pjesë e një territori shumë të madh, prej mbi në mos gaboj 265.000 metrash katror raportohet Bashkimit të Shoqërive Concord Investment SHPK dhe Kastrati Group. Çfarë pretendon Padici konkretisht? Padici pretendon se kompanive private ju është dhënë e gjithë, pra gjithë sipërfaqja e bazës detare, ndërkohë që nga ana tjetër edhe zonja Gjaxhka
tha të paktën në ato pak reagim që bëri para se të futej ditën e sotme në ambientet e prokurisë posaçme ku qëndroi për 2 orë me radhë. Po hoj që nuk është cënuar si pasaj, nuk cënohet baza detare, pra që do të ketë sërish me gjithë investimin e ri që pretendohet të bëhet aty, ndërtimin e një porti turistik, si pas zonjës ministre, nuk do të ketë cënim të bazës ushtarake, por njëkohësisht do të ndërtohet dhe një port që do jetë atrakcion turistik. Është dhënë, apo nuk është dhënë? Pjesë e territorit është ende e paqartë. Çfarë është dhënë dhe çfarë nuk është dhënë? Është dhënë me qira apo është dhënë për përdorim përhershëm? Pra debati dhe pikpyetjet këto janë, apo jo, nëse ka dini, po më thuaj, Berami? Sipas kallëzimit kemi të bëjmë me një qira disa vjeçare, mos gaboj rreth 2 dekada. Kam përshtypjen për nëri para se t'ja për glidona informacionet e veta, për fakti që nuk i referohemi më kallëzim tani, fakti që prokuroria posaçme ka avancuar me sekuestro preventive, të vendosu si pas njëni 274, duke mos se lën të lirë sendin, të disponohet lirëshëm nga ministria, po kushdoj që e ka edhe nga privati, tregon që kallëzimi tashmë është regjistruar si procedim, është paraqitur nga gjykata, po preja pa ty duhet ta, është paraqitur nga gjykata, është paraqitur para gjykatës një vendim sekuestro, do thot që prokuroria ka konstatuar element të figurës veprës penale për të cilën ka qenë kallëzimi. Tashmë ngelet pas sekuestrimit dhe pas veprimeve tjera që prokuroria t'i vendos emrat e autorsisë së kryerjes së vepre penale. Pra, faza ka avancuar, nuk është me një kallëzim, kemi apo jo vepre penale. Prokuroria posaçme ka konstatuar element të veprës penale të bërë nga Ministria e Mbrojtjes, nga shtabi përgjithshëm apo nga kush person do të individualizohet autorsia gjatë rrugës. Vetëm edhe një detaj, të paktën zonja Dashka kur doli për rreth 2 ore 20 minuta ka qëndruar përballë prokurorëve të SPAK për të dhënë shpjegime në lidhje me kallëzimin e bërë nga Meqollari, por nuk pranoi të jepte asnjë lloj informacioni, ndërkohë që në momentet e para kur hyri në ambientet e prokurorisë pati 2 lloj deklarimesh nga ana e zotit Gjaçka, e para e cilsoi shpifje që ajo ka përdorur mjetet e ushtrisë për të kryer udhtime sepse është një akuzë bërë nga ana e Partisë Demokratike dhe ka konkluduar me një kallëzim dhe gjithashtu përmendi edhe pjesën e portit të Sarandës, por duhet theksuar që kallëzuesi pretendon që vendosja në planin e përhapjes së pronave të ushtrisë kryesisht për portin ushtarak të Sarandës është bërë pa marrë miratimin e presidentit të Republikës, që është një detyrim ligjor. Pikërisht, dhe ky është edhe ngërçi që do duhet të sqarohet nga ana e prokurorisë së posaçme, ndoshta dhe zonja Gjaçka ka dhënë më tepër detaje, edhe pse kur doli nga dyert e prokurorisë posaçme nuk pranoi të bënte asnjë lloj komenti mbi atë se çfarë kishte deklaruar apo çfarë ka sqaruar përballë prokurorëve. Dhe për njëtën çështje javën e kaluar është pyetur edhe i shefi i shtabit të forcave armatosura zoti Kolçaku, po ashtu edhe kallëzuesi Artur Meqollari, madje ka pasur edhe një ballafaqim mes të dyve gjithmonë sa i përkiste rrethanave të pohuara në kallëzim. Një ballafaqim në SPAK. Kemi informacione se si SPAK ka qenë diskret. Zakonisht ballafaqimi secili rritet vetat. Prokurorët ku rrinë se informacioni nga prokuroria? Jo, në ballafaqim mes dy personave. Jo, personave, dy personat që ballafaqohen gjithmonë rrinë ke veta. Naturaliteti i ballafaqimeve në pjesën ndërmuese të rasteve gjithmonë personazhet qëndrojnë tek veta, por SPAK realisht është diskret për rastin fjalë, por dua të theksoj që një tregus pozitiv ky që të paktën ardhja zyrtarëve të lartë për të pyetur SPAK nuk është më një situatë pazakont. E kuptoj. Më shpresoj mos jetë shumë pozitiv, jo një zyrtarë lartë. Deri vend të zyrtarët e lartë para dyerve të prokurorisë do thotë që zyrtarët e lartë. E po, ta që ndryshime dhe pyetje që janë ngritur deri në këtë moment për zyrtarët e lartë. Më keq është shumë keq. Ishte thuajse e pamundur për të parë zyrtarët e lartë. Jo, se mund të jetë edhe kjo, kryen më shumë vepra dhe prandaj shkojnë më shpesh, ose kryen më pak vepra dhe prandaj shkojnë më rrallë. Sidoqoftë situata nuk është e mirë. Do të thënë elementi i prezantuar që prokuroria posaçme për kryen veprimet timore i mbetet në fund të hetimit për të vendosur nëse ka patur i referuar fakti penal se unë nuk jam në dijeni me detajet të rastit në fjalë. Por duke ju referuar asaj çfarë u prezantua sot edhe 2-3 leximeve të portaleve të sotme në raport me gjën, ajo duhet parë në një plan të gjerë, pasi vendimmarrja e çfarë do lloji qoftë ajo, ka qenë
rezultatit një sër segmentesh të organeve shtetërore që përfshin strukturat e ministrisë, shtabit e përgjithshëm. Pra janë një sër elementesh të cilët kanë bërë vlerësimin, konkludimin dhe më pas rezultatin që ka sjell në ato çfarë është dhënë porti. Kështu që kjo duhet parë në raport me veprimet. Po e lexoj edhe një herë. Atëherë, hetimi për këtë çështje për të marrë një opinion nga prokurorët. Hetimi për çështjen nga nesër pasi kallëzimit e thamë gazetarët të zëvendës kuandarit të forcës zyrtare me Shollari, sipas të cilit dënia me qira është bërë në shkelje pasi kjo bazë është pjesë e planit të vendosjes dhe përhapjes së ushtrisë. Për këtë arsye do duhet marrë dhe mirat e presidentit të Republikës në cilësinë e komandantit përgjithshëm. Qeveria nga ana e saj është referuar një vendimit të Këshillit të Ministrave të vitit 2014 për përcaktimin e kritereve, procedurës dhe mënyrës së dhënies me qira emfiteoze apo kontratave të tjera të pasurisë shtetërore. Sipas saj bëhet fjalë për shfrytëzim me qira dhe jo nxjerrje nga plani i përhapjes së vendosjes, gjë e cila do të kërkonte edhe miratimin nga presidenti. Me këtë distancë kush ka të drejtë apo kjo është një gjë që duhet hetuar në detaj. Kjo është interpretimi dhe aq më tepër që edhe kallëzimi është për shpërdorim detyre. Në interpretim të një vendimi të Këshillit të Ministrave me planet dislokimit dhe me mënyrën se si funksionojnë bazat ushtarake të Shqipërisë, ne normal që do duhen parë edhe aktet nënligjore të cilat mund të jenë shkelur në rastin konkret, janë shkelur apo jo, sepse tash a priori ne nuk mund ta marrim se nuk besoj se një gazetë gjysma do jetë fjetore e ushtarësh dhe gjysma do jetë hotel. Prandaj mendoj që diçka duhet të ndodhi. Dhe nuk besoj që në një port ushtarak si ai Sarandës, gjysma të shkojnë me skafe të presin bileta dhe gjysma të jenë me silura duke pritur për të turur në sulme. Kështu që mendoj që duhen akte të gjitha duhen parë. Por dy të them proceduralisht, fakti që prokuroria ka vepruar me sekuestro preventive, do thotë që ka dyshime të forta për ekzistencën e faktit penal. Pastaj se kujt do i atribuohet ky fakt penal, duhet parë në fund të hetimeve. Jo, më kot e thash, duhen parë veprimet e gjitha strukturave përkatëse. Nuk besoj dhe nuk mendoj, pavarësisht nga ajo që gjithmonë gjykojmë mbi fakte të prezantuara në akte. Nuk mendoj që kjo është një vendimarrje e vetme e ministrit të mbrojtjes apo çfarë do lloj ministri që të jetë. Është një rang zinxhir që ka vepruar, domethënë që është iniciuar, është miratuar, është dhe më pas ka konkluduar me konkludimin se si ka arritur. Pra me dhënien e Qelamës duke qenë se zakonisht me ligje i bën që mos. Dhe aty kemi edhe çfarë themi. Vetëm këtë radhë kemi kapur, vetëm këtë radhë pas ka VKM. Okej, atëherë, qëndrojmë të shohim, sigurisht do t'i ndjekim pas hapi se çdo ndodh në SPAK edhe me këtë çështje. Faleminderit që ishe me mua Bajrami sot. Faleminderit të dy kolegëve, faleminderit Glidona. Prokurore, faleminderit, jemi pritur gjithmonë në Open. Faleminderit prokuror gjithashtu. Faleminderit prokurore Mira e Beti. Ne shihemi nesër mbrëmje në orën 21 në Open News 24. Natë mirë. Faleminderit.